Ndërsa shkonte në Jeruzalem, turma të mëdha njerëzish i dilnin kudo përpara. Njerëzit i kërkonin t'ju tregonte rrugën e shpëtimit dhe t'ju mësonte më shumë për mbretërinë e Perëndisë. Ky njeri është me të vërtetë profet. Zoti dhe mësuesi im, më shpëto. Më shpëto, më shpëto. Lavdruar qoftë Zoti. Na tregon rrugën e vërtetë, Zot. Njerëzit po fillonin ta pranonin atë për Zot dhe mësues. Në Jeriko ishte një tagrambledhës që quhej Zake. Ai dëshironte aq shumë ta shihte se kush ishte Jezusi, saqë hipi në një pemë për të qenë mbi turmë. Ai është tagrambledhësi. Zbrit poshtë, Zake. Sot do të rrinë në shtëpinë tënde. Tek unë? Po kush do të shkojë në shtëpinë e tij? Se një ka Zakeu Jezusi. Dëgjo, unë u japë gjysmën e pasurisë time të varfërve dhe po të ke marë ndonjë gjë nga ndonjëri me mashtrim, do këta këthej katër fishë. E po mundur, ta gramlezit i kthej toksit nuk besoj. Sot në këtë shtëpi ka hyrë shpëtimi, sepse dhe ky është bir i Abrahamit, birin njeriu të erdhi të kërkoj dhe të shpëtoj të humburit.